Me syri blu, sot me mu kam Recep Xhexhi, një themelus i lidhjes demokratike të Kosovës në Kosovë, dhe sot kisha pas t'ja bëj një pyetje rreth dy kurrikut. Sot i Recep Xhexhi rreth dy kurrikut një koment. Po, dy kurriku i vitit 1990 është padyshim ngjarja një prej ngjarjeve më të rëndësishme në kuadrin e gjitha ngjarjeve të cilat fillojnë të ndërtojnë Kosovën si shtet. Në fund të vitit 1989, u formua lidhja demokratike e Kosovës si rezultat i mohimit të gjitha përpjekjeve dhe aktiviteteve që strukturat shtetnore të ish Jugoslavisë dhe Serbisë ndërmarën në shumjen e institucioneve të Kosovës, të cilat u pasuan me ngjarje të përgjakshme, rezistencë të përgjakshme të rive kosovare, dhe një grup intelektualesh të kryesuar nga Ibrahim Rugova, Fehmi Agani dhe të tjerë ndërmarën një veprim të organizimit të shqiptarëve në kuadër të një platforme të re politike dhe në kuadër të një programi të ri politik, program i cili homogenizoi shqiptarët në atë masë sa që edhe strukturat e ish krahinës socialiste autonome të Kosovës të atëhershme treguan padyshimëri absolute ndaj shtetit të atëhershëm Jugosllav dhe Serb dhe shpallën deklaratën e pavarësisë të Kosovës. Padyshim që kjo deklarat obligoj të gjitha strukturat politike të atëshme që të vazhdojnë me hapat të tjerë konstitucional në drejtim të ndërtimit të shtetit Kosovës, si kur ishin kushtetuta e Kaçanikut, zgjedhjet e para parlamentare dhe prezidenciale, dhe kështu avash-avash ndërtimi i shtetit Kosovës dhe funksionimi i ti për 10 vite me radhë edhe në kushtet jashtëzakonshme të okupimit. Zoti Xhexhi, kisha pas edhe një pyetje rreth kuvendit fundit në LDK në qendër. Ju i keni qenë pjesë marrëse aty, si ka shku rrjedhat e kuvendit dhe a jeni të kënaqur me rrjedhat e kuvendit atje në qendër? Pa dyshim që proceset e fundit në lidhjen demokratike të Kosovës janë dëshpëruese. Këto shënojnë edhe një hap në drejtim të degradimit të asaj që dikur është quajtur lëvizja politike e shqiptarëve e profilizuar dhe e funksionalizuar në përmes programit politik të lidhjes demokratike të Kosovës. Procesi zgjedhor në lidhjen demokratike në përdegët në Kosovë është përcjell me shumë defekte, me shumë deformime, me shumë manipulime, me shumë kurzime dhe shumë shantazhe, të cilat kulminohen me kuvendin qendror në të cilin kryetar i lidhjes demokratike të Kosovës me aklamacion dhe pa mundësuar kundër kandidat të tjetër u rizgjodh Isa Mustafa. Pa dyshim që kjo shënon një moment të ri të izolimit të lidhjes demokratike të Kosovës në planin e mbrojtshëm dhe në planin ndërkombëtar, shënon një tkurrje të radhës të lidhjes demokratike të Kosovës, e cila do të ketë pasoja jo vetëm për lidhjen demokratike në vargun e proceseve të cilat e presin atutje, por edhe në funksionimin e shtetit të Kosovës. Një pyetje konkrete rreth degës LDK-s në Zvicër. Siç jena njoftuar, do të thonë kuvendi i degës LDK-s në Zvicër është anuluar nga qendra. Sot ju ishit musafir i degës LDK-s në Zvicër, do të thotë të drejtuar nga zotëri Shefçedi Pironi, kryetar, dhe sot po shihni edhe një mas të nëndejve këto, si e komentoni këtë ngjarje? Unë kam ardhë si musafir i ftuar i kryesisë së degës LDK-s në Zvicër, që ka dalë si rezultati një procesi zgjedhor të rregullt. Unë besoj që zgjedhjet, proceset zgjedhore që janë marrë në degën e LDK-s në Zvicër dhe në degën e LDK-s në Gjermani kanë qenë procese shumë më të rregullta se proceset zgjedhore që janë zhvilluar në Kosovë, dhe arsyet pse udhëheqja aktuale e LDK-s ka marrë një qëndrim negativ ndaj këtyre proceseve zgjedhore janë pikrisht qëndrimet e tyre publike dhe mos pajtimet e tyre publike në lidhje me degradimet dhe devijimet programore dhe veprimtarinë përgjithshme që udhëheq tash kryesia e LDK-s dhe lideri aktual i saj Isa Mustafa. Thonë, lënia jashtë e delegatëve të zgjedhur, të legjshëm, legjitim të këtyre dy degëve jashtë punimeve të kuvendit, të rregull të tetë të lidhjes demokratike në Kosovë ishte një veprim i turpshëm, ishte një veprim mosmirnjohës ndaj gjithë punës, sakrificës dhe aktivitetit që kanë bërë këta njerëz për 25 vite me radhë, që nga mbajtja e Kosovës me mjete, me ndihma solidare deri te organizimet
e formacioneve të para ushtarake për ushtrime në Shqipëri si përgatitje për çlirim të Kosovës. Një pyetje rreth LDK-s, është LDK-ja sot frymë rrugoviane apo është ka del nga një frymë rrugoviane në një frymë të izolimit? Fatkeqësisht, a lidhja demokratike e Kosovës tash nuk ka pothuajse asgjë të përbashkët me idenë themelore që e karakterizante lidhjen demokratike nga themelimi i saj deri me vdekjen e presidentit të saj Ibrahim Rugova. Synimi themelor i çdo projekti politik është lidhja e sa më shumë bashkëmendimtarëve rreth një projekti politik dhe realizimit e synimeve të saj. Gjithë veprimtaria e udhëheqjeve të fundit, dhe më thonë pas vdekjes së presidentit Rugova e deri tash, qënë në të kurin e saj dhe largimin e gjithë atyre të cilet kundërshtojnë interesat klanore, grupore të cilat i kanë dalë në krye dhe kanë uzurpua udhëheqjen e LDK-s. Fatkeqësisht, veprimet e fundit të cilat qojnë LDK-n në izolim të më të tjeshëm, ndërkomtar, po rezultojnë edhe me izolim ndërkomtar që po e përcjellë Kosovën me levizjet e fundit, po sasërisht me vendimin, me votimin e pakuptueshëm për mas votim të gjykatës speciale e cila kërkohet me ngulm nga të gjithë faktorët ndërkombëtarë të cilët Kosovën e bën faktikisht shtet dhe e formon si shtet, investuar në te edhe politikisht, edhe materialisht, edhe ushtarakisht. Unë e nëmën të stafit televizioni Syri Blu, ju falemdoraj edhe njerë për këtë deklarat dhe ju uroj një vizit shumë të këndshme këtu në Zvicër. Faleminderit edhe juve dhe përshëndetje të gjithë shikuesve tuaj.